doja të qëndroni të dëgjonim së bashku një letër emocionuese që një prind ja drejton vajzës së saj në ditët e sotme. Si ajo e ka përmbledhur gjithë atë mendimin që secili prej nesh do t'ja thoshte vajzës. Vajza e vet Ana ende nuk e ka dëgjuar, lexuar letër sepse priste këtë moment mamaja e saj që t'ja tregonte përmes ekranit ton. Prindi quhet Ina Dede dhe e falenderoj shumë që na dha mundësinë që letrën e saj drejtuar vajzës ta ndalim së bashku. Ndiqeni dhe ju. Unë jam nëna e një vajze që shkon në klasë 9 këtë vit. Më kujtohet dita e parë e shkollës, kur për herë të parë më lëshoi dorën dhe kaloi ngadalë në përdyert e shkollës. Ktheu kokën për të më parë edhe një herë tjetër dhe pastaj më dërgoi një puthje me duar. Zemra ime u ndal. Pastaj u shtuk në një turm 6 vjeçarësh, nuk e ktheu më kokën pas dhe akoma nuk shikon prapa. Më kujtohet dita e parë e shkollës dhe të gjitha ato që erdhën pasaj. Ishte një kohë e vështirë, duke ditur se ti nuk do të ishe kurrë e njëjta. Ti po e kalon këtë jetë plot miq, libra, aktivitete. Ti nuk pëlqen asnjë copë mësimi të zhvilluar keq. Nuk pëlqen të të vënë në loj, nuk do të të përbuzin dhe nuk përbuz. Ka shumë gjëra që nuk të pëlqejnë në shkollë. Dhe përsëri mezi pret të shkosh në shkollë. Ti do mësuesit dhe kur ata nuk të duan, i vlerëson shokët dhe kur ata nuk kanë kohë për ty. Koha që kalon në shkollë është koha që sipas teje duhet jetuar ashtu siç ajo është. Vazhdo të kërkosh gjëra që nxisin shpirtin tënd, jo ato që të tjerët mendojnë se vlejnë për ty. Mos sakrifiko më të tregosh të tjerëve se kush je. Përdor mjetet të duhura. Jeta nuk matet në numrin e pëlqimeve që merr në Instagram, TikTok, në numrat e peshës ose edhe në notën tënde mesatare. Dhe nuk ka asnjë gjë që mund të blihet me paratë që të mbush një boshllëk në shpirtin tënd. Mos harro kurrë që jeta është për impaktin që ke me të tjerët. Prandaj, puno për të zhvilluar mendjen tënde, për të rritur zemrën tënde dhe të tjera do të vijojnë me kohën. Drejtohu me kujdes zemrave, të mësuesve të tu, miqve të tu, prindërve të tu dhe më së shumti tënde vetes. Dashuria në çdo formë është një përvojë e bukur dhe delikate dhe mos harro të trajtosh të tjerët ashtu si do doje të trajtohesh veten, pavarësisht nga situata. Mbaj parasysh nga mami. Më e keqja nuk të ka ardhur ende. Kështu që të lutem, merr disa orë gjumi më shumë. Faleminderit që më lejon ende të të mbaj përdore vogla ime ëmbël dhe që ke qëndruar e duruar, ndërsa unë shpesh humbja durimin nëpër korridoret e gjata të shkollës tënde. Nuk mund të të dua më shumë bir, dhe as nuk dita të bëj më shumë se sa kaq për ty. Nëse s'ka qenë mjaftueshëm, më fal. Suksese. Jam me ty në çdo mësimi, provimi, suksesi dhe dështimi.